Kemi parasysh që këto qytete, siç është Berati, sasia shtretërve që ne kemi për të ofruar turistëve është e kufizuar, edhe kapaciteti jonë për të rritë këto numër shtetësh është prapë i kufizuar, le ta themi. Kështu që ne duhet fillojmë gjithë mendojmë fjalën, nëse këtë do sasi shtretësh që kemi, do ja ofrojmë cilës kategori të klienteles, ato që na paguajnë një akomodim të lirë, edhe nuk kërkojnë një nivel shërbimi, sepse duhet që të bëhemi pak më përzgjedhës. Patjetër, pse jo? Apo të rrisim cilësin tonë dhe për rjedhoj edhe përfitimin pastaj. Po në moment që se kjo do kërkoj investim. Pa tjetër, po në momentin që ne do rrisim çmimin e akomodimit, pra nuk do kemi një çmim të lirë, do kemi një çmim paktën mesatar ose mesatar të lartë, jo të lartë, atëherë ne edhe shërbimin do e ofrojmë më të mirë, pa dyshim. Por duke ofruar këtë lloj çmimi, edhe vetë ai që ka njësinë akomoduese që menaxhon, ka të ardhurat më të larta, ka mundësi që edhe stafin ta trajnojë, sepse çdo gjë është e varur nga të ardhurat që ti ke. Fjalë duhet ndoshta fillojmë ta mendojmë të paktën. Në kuptimin e vizionit. Fjalë thjesht po, kemi një vizion për qytetin ton. Kush është tregu që ne synojmë? Ne deri tani kemi pasur shumë nevojë që të kishim turistë, prandaj ishim shumë të lumtur momentin që vinin. Tani duhet ta kuptojmë që me këtë rritje që kishte sëmjet Berati, po vazhdoi kjo lloj rritje, ne nuk kemi mundësi t'i akomodojmë gjithë, prandaj duhet fillojmë të jemi pak selektiv.